Një 16 vjeçare ka denoncuar në polici infermierin e pavionit të nefrologjisë në spitalin Elbasanit për tentativë përdhunimi. Emitura me iniciale SB, në praninë e familjes dhe të psikologut, ka denoncuar 26 vjeçarin me iniciale EV për tentativë përdhunimi. Sipas shkallëzimit të bërë nga emitura, infermieri Everest Duka ka tentuar ta përdhunojë atë. Emitura, ditën e djeshme, ka bërë kallëzimin pranë komisariatit të policisë së Elbasanit, së bashku me prindrit e saj dhe e shoqëruar nga psikologja. Ngjarja rënd sipas kallëzimit të bërë nga 16-vjeçaria dyshohet të ketë ndodhur në ambientet e brendshme të spitalit, në orarin që infermieri ishte në shërbim në pavionin e nefrologjisë. Akuzat e njoftuara zyrtarisht nga policia e Elbasanit sollën pezullimin e 26-vjeçarit prej drejtores së spitalit deri në verifikimin e plotë të ngjarjes së rënd. Drejtorisha e spitalit Desantila Tahiraj është shprehur se infermieri Everest Duka është pezulluar nga detyra deri në një komunikim të fundit nga organet kompetente që do të hetojnë edhe këtë ngjarje. E pyetur nga Ora News, Ministria e Shëndetësisë deklaroi se spitali Elbasanit ka marrë masa në lidhje me këtë rast. Ndërkohë burime nga policia bëjnë të ditur se emitura kishte disa ditë që ishte shtruar në pavionin e nefrologjisë dhe denoncimi është bërë më 3 gusht. Infermieri aktualisht ndodhet në paraburgim dhe në seancën e pyetjeve të policisë ka mohuar akuzën. Blut kanë pyetur dhe dëshmitar në pavionin e nefrologjisë si mjek apo pacient, të cilët mohojnë të kenë dijeni për ngjarjen. Policia nuk përjashton as mundësinë që 16-vjeçaria ta ketë sajuar këtë ngjarje, por pa zbuluar motivin. Aktualisht, ndaj 26-vjeçarit rëndon akuza marrëdhënie seksuale me dhunë me të mitur të moshës 14 deri në 18 vjeç, e mbetur në tentativë parashikuar në kodin penal.